Faturën e fundit të ujit, Safedin Avdiu nga Mitrovica e Veriut, e pranoi para më shumë se 2 dekadave. Po faturën e ujit, më optën e këta morë 99-ën, fillim të 99-ën, se mos këna pagu. Po normal që vjen, ma e pajim nga që me pagua. As ky banor serb nuk e ka paguar ujin që atëherë, e madje as tash nuk dëshiron të bëj këtë. Për ujin, nuk e di, unë do doja të mos e paguaja. Ashtu si këta të dy, edhe pjesa tjetër e banorëve në veri që nuk kanë paguar për ujin, i detyrohen shtetit milion euro. Ndonë se për ta, çmimi është dukshë më i ulët krahasuar me banorët që jetojnë në jug të Ibrit. Sasia mesatari vjetore e dërguar në veri është rreth 4 milion metër kub, e cila kur shumëzohet me çmimin njësi prej 17 cent për metër kub, i bie që mesatarisht vlera financiare ujit të dërguar në veri nga KRU është rreth 680.000 euro në vit. ORU disponon me të dhëna të dërguara nga KRU-ja prej vitit 2006. Milica Andriç nga shoqëria civile në Mitrovicë të Veriut thotë se arsye e mos pagesës së ujit në këtë pjesë është mungesa e një institucioni i cili do merrej me faturimin e këtij shërbimi. Kështu para se gjithash, kjo është çështje e faturimit dhe se cili institucion do t'jetë përgjegjës për këtë, dhe më pas është çështje se a do t'jenë komunitetet të gatshme të paguajnë. Jam shumë e sigurt se pasi do ketë kompani të regjistrimit që është legale dhe ofron shërbime të kënaqshme për qytetarët, nuk do të ketë kundërshtime për t'i bërë pagesat. Sa i përket mbledhjes së borxhit sipas autoritetit rregullator të ujit, ende nuk është gjetur ndonjë formë se si do bëhet kjo. KRU-ja nuk ka arritur që të nënshkruaj kontratë me pranuesit e ujit të trajtuar me shumicë dhe në rrethana të tilla KRU-ja nuk ka gjetur mekanizëm për mbledhje të borxhit. Lidhur me borxhin e akumuluar, OTV kërkoi sqarim edhe nga Ministria e Mjedisit, mirëpo nga ky institucion nuk kanë kthyer përgjigje. Veriu i Kosovës furnizohet me ujë nga liçeni Ujmanit.